në një qendër fitnessi në Prishtinë, 5 star. Dhe sot nuk kam ardhur për me ushtru për veti, edhe pse fitnessin e du shumë, por kam ardhur të takoj një prezantuese shumë të dashur për publikun, e cila ushtron tashë një vit këtu dhe shkojmë e shohim bashkë se për këndë bëhet fjalë. Përshëndetje Kaltrina. Oh, mirë se ardhët. Mirë se gjeta. A je lodh? Me ton jot rraj. Po, se fitnessit lodh pak. Çka po ushtron më shumë? Sot e bëta pjesën e kumbëve. Po. Edhe tash jam veç ka fundit e zgjatjet, meqense muskujve po vijnë pak më relaksu se kom pas bëj një pishat runda sot. Mirë. Edhe kom ditë që vini se u morëm vesh, u grimosa se zakonisht nuk vi fitness kështu. E kuptueshme, kuptueshme. Apo ushtron çdo ditë? Çdo ditë po thuaj se vetëm ditëve kur kam xhirime zakonisht nuk po jemi përfundu se kam atë farë energjinë rruj për xhirime, po mbien 4 orë me xhiru. Ça ditë nuk ushtroj, për ndryshe edhe vikendin e kam pauzë për shemb. Ti vjen 4 herë në javë. Ani mirë. Ti orë që shia i. Mirë, në që. Ti s'po ushtron, po nuk i nevoj. Nuk është që s'ushtroj edhe, në po që shtu me ndërprej, një ko pas kohë. Kur po mënësh? Kur po moj? A pe mërë një balion më ullë pak? Ullëm na, po unë po kam qëtë me të paty, të e bona i ushtrim edhe për neve sot. Që, ushtrim e t'i krya, vesh na i zgjatja. Ani, okej, i zgjatjet, zgjatjet, se zakonisht në fitness, ose në fillim, ose në fund, ushtrimeve bon zgjatjet. Që që mirë, koke. Vazhdo me zgjatje, po, në vazhdoj me zgjatje edhe më bëni shoqni edhe jo. Po. Pjesë të kumbëve pi ngarkoj ma shumë, se po mendoj ushtroj me trajnire, po më ka thonë që kom nevoj me rritë masë muskulare të kumbët, se i kom pak dopta. Unë që tash po ta lë rolin e trajnerës, veç po të cilë. Hajde, ndihmon na i sen. Organizimi i frymarrjes gjatë ushtrimeve ort është shumë e rëndësi. Po? Sidomos për ato gro femra që mos ta mi friksohen, po e ka një farë stresi kur fillon zemra me rritë rohjet. Po? Edhe thonë që kom një ndjenjë gjatë ushtrimeve që bëdo me mshu zemra, që atë shumë porritë në rojeve zemrës. Prej lodhjes. Prej lodhjes, shu që me frymarje. Thell, edhe me lirem nga goja, mundën me qëtësu këtë pjesë. Mirë shumë, Kaltrin, të lumët, duke pas parasysh që në jetë ka rëndësi edhe shëndeti fizik, atëherë po nga pjesa e ushqimit, cilat janë metoda ditore që i praktikon ushqim, pasi që mirësh me fitness, edhe duhet me pas një regulor edhe për ushqim, besoj? Që ashtu në pjesën e fitnessit, përveç kujdesit normal për dukjen fizike, me qenë se jemi vazhdimisht para kamerave, e praktikoj edhe për arsye të kohës me vetën që kam në fitness, dhe me thonë, krej që ka bëj për një orë e gjysë, bëj veç për vetën, të di që jemi nona, kemi angazhime të shumëta, besa dhe puna, po na merë këgja ku, e fitnessin e kom kështu si pjesë tjetës shumë të mirë që bëj diçka për vetën. Sa i përket ushqimit jam e kujdesshme, ka raste ku nuk jam e kujdesshme, vikendeve zakonisht kur shkoj atë nona, atë vira më vështre, edhe përgatitim pite, flia. Po po si zakonisht brumnat na, e kena tradit. Po qatë ditë që i ha këto ushqime, nesër më në trajnirë jam dënën në ushtrime pak ma të lëndshme, për me hupë që ato kalori që i kom marë gjatë vikendit. Kaltrin, mas je nga fundi i ushtrimeve, tani kishëm leviz bashkë prej këtu dhe kishëm gjithë pjesën tjetër të intervistës. Pa tjetër me shumë dëshirë. Hajdeni. Këtëherë, unë dhe Kaltrina, kafët i kemi marrë me veti dhe po i shijojmë bashkë në vetur, sepse nga njëherë na pret puna dhe koha nuk mjafton për gjithë shka. Gëzuar. Gëzuar me kafe. E vërtet, o shumicën e rasteve ka njerë ndodhë, sidomos ditën e xhirimeve, kur po jam edhe ondë, e shoh veten të hungër në kerë, do me thonë në bëkë, se qa që në tona edhe shë që kom haru me hunger book, ose të e bo grimin, ose... Na ndodhë shpesh se cilit kjo.
Po, nuk po qës... di pse as po kena kohë për nime, a ora e ka hub vlerën, nuk është mos si për para që gjatë. Jeta u bo ma dinamike, se ora gjithmonë është e njëjtë, po jeta ma dinamike, ma me obligime. Sigurisht. Po, që sa vite punon si prezantuese, Kaltrina? Ortë, tash po besoj një 12 vjetë jo mbo, nëse nuk jom gabim prej moshës 18, 19, që atëherë kom fillu, regjistrova fakultetin ekonomik edhe hina në prezante. Dy lami këtë ndryshme, e bëjsha praktikën nga bim. Mirë shumë, me randësi e ke gjithë vetën edhe një është rahat. Pa tjetër. Po, atë ka shku në i herë në përmendje me ndru këtë punë, me thonë së po muj ma, me të mërzit. A kishë ndru këtë punën e prezentuses me naj punë tjetër, a kishë zaventur? Kur unë pyte, mërë qëtë trupi, për një me lidhje me kamera, dyqysh është më prej e vogël, kam qenë pjesë e teatrit në vushtre, kina bush faqe, të ndryshme, dhe me thonë, kjo pjesa e skenës, prezentimeve, gjithmonë më ka flejt në shpirtë, dhe me thonë, kur të bëj qatë punë, sot dhe që jëmë qatë dëti për e lëshme, kur nuk kanë kona, se jëmë adin e stërknaqën me punën që e bëj, edhe thojnë që një punë kur e bën me qef, nuk e vrenë që e ke lodhjen që ta jep. Po veturën a praktikon shpesh. Më ka pështuja pa zemrë. Më ka pështu. Po që shtu boj do më zëshëm, që më në gjez, që i qikat në kapsht, shko në ushtrime, vetura po më qanë, shko në pun, vetura po më qanë. Kështu që shqyqër që i ka zbulu këto vetura moti, edhe shqyqër që ka fillu, ma përpara nuk o kon shumë edhe shumë në trend, me vozit vojzat, nuk e di pse o kon kjo farë, kam pas gjithmonë frikë me dojnë komunikacion, edhe këto vitet fundit, unë e ma shumë përshë vojzën komunikacion, po se djeme dhe po mjenë shumë mire, bashkën shkallë thamëre nga asjet makines, shpesh herë ngucin në përjetët sociale, unë mendoj që i nga matë zojat dhe matë kujdeshme, ku se për rokna dikun të një mëzit spresin me më për një qka. Për deri sa ku jënë matë shkata, pajtona, unë plëtsisht në këtë pjesë, po tregom, a vozit shpejt? Jo, nuk vozit e shpejt, edhe i bëjthirje, po, maksimalisht, edhe i bëjthirje krejtve që kanë qef shpejtsin, nuk ja vlen për disa sekunda knaci, me humb, me përfundu me fatalitet, mas pari me mërzit krejt familjen edhe rrethin, së ranë ka ndodhë shpesh, sigurisht që unë e kom humb shoqen matë ngusht në komunikacion, edhe momentit që shkojnë 17-18 ore, kom një fanë djenje të mërzis, edhe s'kom qaf me vozit shpejt. Kjo është një mesaj shumë i mirë që edhe tash, edhe në pëlqeve, po na i hera je gjobit nga policia. Po qysh jo, adim për shka gjobit në mas shumë tim. Që e kom na i pun shpejt në bank, ose dikun me marrë diçka një kese, të isha që na gjithë për gutë edhe, so e qëjmë parking atje largë, ma mirë thëm pelu qëto një minutë. E parkon dikun ma afer. Po edhe më gjobisin, se zakonisht tojnë, haj se juve ja u falin, ju mëre nuk ma falin, zoje ke lonë, vend ka bum, edhe normal që ja u respektoj punën që e bojnë. Po mundona me pagu denimin mranda javës me 50% zbritje zakonisht. Po, cila pjesë e qytetit Prishtinës të pëlqen ma shumë? Cila më ka pëlqy, o konë Santeja, sigurisht se si fëmi e kina kalu krejt kohën matë mirë, tash për momentin Dragodani pa tjetër, dishysh këjt punë që atë pikom, krejt punë që atë pikry, edhe po mendoj për gjithdo kërkes, për gjithë shka që atë nevojitet, i ki me veshje, me ushqe, me vende për medal, kështu që Dragodani. Kaltrin, sa i kushton e rëndësi pamjes dhe veshjes tuaj në përstinet e vitit? A din që është kombinimet që i bëj gjatë ditës, për shambull, veshjet unë bojnë muni shumë mirë. E momentit që unë bojnë muni mirë, pëse mos me pas një farë për kushtimi pak ma dveçant për dukjen, për veshjen. Së pëthëm që është me pa tjetër më dokë bukur, po më bënë muni mirë, kur veshjë na mirë, në dihë na mirë. Po, cila stin e vitit përshtatet ma shumë për veshjet e tua? Vjeshta, se është diqysh asë ftoft, asë nxehtë, më nëshme kombinu naj shawl, diqka, naj bluz, pak ma ndryshan, naj këmishme, naj majic, adin nuk e ki
si verën, për shembull, është pak më nxehtë, jo që s'munësh bashkë mi vesh disa pjesë teshave që munën mu kombinu, kështu që vjeshta është pak më. Sa ka rëndësi grimi te dukja juaj? A jeni person që dilni në rrugë ose dilni me bo shopping edhe pa grim? Nuk e kam problem edhe nëse dal pa grim. Nuk është që njëna keq, po... Nuk je kompleksuar? Jo, se kam problem, jo. Veç shumë pëlqen grimi tepër. Me mujti kisha ongër shminkat. Kam shumë shminka. Bile dhe vajzat shpesh kanë kontakt tepër me to se jenë sasi e madhe, diqysh janë fjokja, dikon gjenë, diqka. Më pëlqen tepër, diqysh janë pjesë të botës të femra. Më shumë me dreta apo drejt? Veç një herë njofti fenirati, edhe ato kur kom gjirime, se mundona me i kursy, me qenë se i kom ka qurella flokt, edhe normal kur i përdor këto figarët, drejtuset, po dëmtohet floku. Jo që s'kom qef me dalë një flok dreda në emision ka mirë, po diçka s'm përshtatën që atë ditë nuk më bonë mirë, dredat jetë me disponim, ka njerë të bonë mirë, a ka njerë zvokë, që s'po rezikoj për femirati. Ani mirë shumë. Po, këto aksesorët, po të shohë që ke vendosë, a jo në të rëndësishëm, a i qëtë gjdo herë, apo vetëm në rastet caktume? Në rastet caktume se ma shumë harroj dhe ma shumë dalë pa aksesore se me to. Po, kur është na i ditë pak ma speciale, për shembol, i kushtoj shumë rëndësi se në pjesë e pandash me dukes të një pojzës. Gruas! Faleminderit që ishe me mua në Stinet e Arta, ishte knaci. Knacia ishte imja të isha pjesë e storive tua shumë të mira cilat e kompërcim. Faleminderit që gjithë ko. Me shumë qef. Da këtu, unë dhe Kaltrina, ju përshëndesim. Miru pafshim. Miru pafshim.